apo mi bjeta cpira. E qëng apo dan? Ha? Qëng. Qëng? Ti hajgore gjithi me bu me mua? Jo, më shëf dim shë hajgore, për një me qëng, ta jep një trosh, kështu të mahe. A, cëng! Qëng, për? Zdi qatë kuptë. Pa bere, bre, bere, hajt ma zi e tik. Qëta është e bikë i shpe? Ja do të ma, ja do vdesh. Ja do të ma, shëf di, ja do vdesh. Edhe mund ka marrë mali për dashni. E ma jep dikush të kompliment. Dhe më thonë dikush sami për dukesh. Në më këshirë dikush amel, si që rëshim kër e këshirë. O, sad. O, për i kujithjan? Nga? Konstantini, nga Konstantini për ty qilë. Gjysh, e jam jaj. Që e paska pjek, pa nëzatë kaka. Që si në tjeti veç në Vilipuj edhe në Shenzhen e kom përjetu. Kusha? Kusha? Vori me satelet këshirë. Gjyët, dhe mbele jam. Gjyët e? Mirë. Sa mba s'ka marrë mali me t'pa? Edhe mu shumë mba s'ka marrë mali me t'pa. E i mirë? Mirë. Mba s'ka marrë më katona? Po, e që shumë gjithë e këto? Ta kom një herën. A ma ke një herën, a? Po së ma ka që më të rem një parfem, prej shprej të mbojtë, të shumë parfem i thëtë. Sa mirë po dokesh? A një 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 herën. Ko ke do supa? Po, po se e kom një këbëllë nga, më po. Ku je konë? Jëmë konë në Romani. Kosh? Familjen e kom atje. Apo, a i shikis mirë? Mirë. A i kishe nonën e papën? Mirë. Covidi të shkaj ka ngus të kanë? Nuk nga kapën e me Covidi. Si vini asëve, sa. O dhëm tere. Sa mirë të bajtë. I ka vini o lakë të koqë. Pa të shkoj në papuqë shumë. Në dhe me bus. Edhe të shumë i fa dukesh. Sa pas ka marrë mali me të fa kur kesh. Pari mi ndirët, po me thuk të fjallë të mira. Po prejesh? Po, së prejesh me une. Ha? E prejva li vatën. A po, atje kjo kësit, a? A është e jotja? Ju, virasimit. Aha. Kështë së kojnë, mirë kja po. Shumë i fa dukesh. Pari mi ndirët, edhe të shumë i fa dukesh. Shumë mati s'kom pa. Ka marrë mali shumë e po. Ka marrë mali, ha? Po, vala drejt, pa të kalëzaj. Ljullet atë felqin? S'kom plejt të natën të menu. I kom dzeje krejt, 32 co, pa i shumë. Dhe ati kom lejt. Me dërtona. Ti s'ka shumë i pa dukesh? Pa i nderit. Që të flak a i kemil të ozoni? Dhe në tjetër është da e që që e tjetër. Pa dukesh jam pas ka marrë mali. Edhe mu shumë e dhëmë përë. A, prosh, pak. Po, po. Urme. Edhe përdu me të për qafë. A, për qafë. Po, valla. Nisë ke alë.
O, kërkake. Gjësi shto jam. O, qa po ma fladet se shpidere, me s'parki shdo? Me s'kresha nu ishë në gjene fladet sa trupin. Ku, o, kërkake. Hajde në dzejma, hajde në dzejma. Aj, gjile. Qere, po vje kesh, na shta të dhe në dhëmpe, veç për mu, je. E kisi kime. E kisi. U që shoqa jeme, sërdi, a. Kumete, maj. Po te me ma këshirë folin? A pa të përqen? Kosh? Shoku jeme. Mësë të atë? O shumë një dhe mirë. Pas ka shku. Po që tu ke? E ka kusit një bodhe. E gjyllë për ta skaro tensioni. A ta qësë edhe një kofë e këfilësh? Qa kofë e qënë ti pa më nësama? Po është këshë e posë gjyllë, po? Po sërdiun e kam pak zemën. Nuk e kam sikur të zemën në zezë. Po ta këshin i folën, veç përshkemi të ujë. Shkipe dhe me. O, me loqet. Qa patë mëre? Në ngrota. Te kesh posë dikën më mashtru. U qy që asen si pas ka lo. Hajde, hajde po ulla. Dhe për esë, në shtam delu në fatë në i sen, ha? Jëtë si jetu qilë dhe ti di shka, i shodha këtë herë ki qilë. Hajtje. Qka patë, mëre? Diqka e kesh bova kikës, hoj se qashtu. Zeri ka ro tensioni, po. Qka patë këtë gjylla. Edhe të filxan hitë s'ke qilësët, zdi qatë kuftë. Hitë je. Shep dosh. Me loqët. Oj shep di, oj qëshi. Më, më. Kësh ashtë? A fu kësh? Kësha? Shkverëm pak? Veq edhe të kësha po ku? Ma në të mojtë? Në farë që kjo zhët? O zdi që atë guft edhe në mishtine, në në vaqin me loqet. Valoj edhe një farë me loqet jem. E qka e hypa tja si majmon? Pa dhe jam shere shkone, hajtë ashtë hypi. E është në ty? Hajde që dënë shdërë pak, hajde. Po fua? Hajde veç pak si ma shpejtë, sa s'na ka po gjyllo. Unë për ty vi poshtë, që shyke tu, më godashin mu në zhemër, oj që vdia ime, ti e... Aje, mami! Hajde gjyllo, hajde. Hajde. Mija, mija. Hajde gjyllo, po, hajde. Sërdi, kush orë zullu ulja? O jo bre, një mocë, o zët një mocë, ne, i shko në kopa e gjujta me guri. A, së pa një gjujtë mocët me guri, sërdi. Mija, mi! A, papa i ka mocë, a? Ja shta ma qërë, bare? Jo, pes atje, pes! Në me më zbëtë të qatë, i? Sërdi, jo i gjullë. Pa, mocët rëcuhën e quhën e. Nëse kënë ma cërë? Ja, kekështë si moce e mollë, Gjyllë. Së pa shërë, shka se rrë? Që që të këmë bru? Ka me ta nëru mendin edhe gjenjen. Pje, Gjyllë, pje? Pina? Pje, po. O, kjo pa ta në rejka dhe vitin edhe... Vitin edhe dotën. Thank you.
tek, tek, doom, tek, doom, tek, tek, doom, tek, doom, tek, tek, doom, tek, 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 Da fiel ich da. Alo? Vi sarite pijav? Po? Shumë më dali knasjon. Te e për o zat. Thira se po më vinë edhe një tepe për galeri më rena, po po më duhet pak me asifar Mi thonë pak që i kanë të farë si asi lesh, ja din se unë jëmë kreaturën këmë qefë mu shtre, a bedin? A vë kupta që ish, po se këmë qefë ka pak më më dziglit, kështë ardhe më majhë një farë. Po, a jeti a idioli me flekë dredha? A jo, a? Allaj, a ish po në tërë. Që aton më ish ma përru se edhe ka arru një farë fletë me marë. A shtretaj? Kështu në tepe, a din me provu se o në vetë nuk... A? A në de? A në? Po dhe qaj bash, qaj me sytë verë. Po bre që i kishtë një flëksimi një valë më rejke, të i kësi ka. Allo, ja ti ka gjaj mirë pizonit këke. Allo? Hajde, Gjulli, hajde, se që sojmë të të prita lahile. Hajde. Ha? Me dika një ka taku, është rejtë se vdi. O! Pa, pa, te. Ja, bre, Gjulli, ku, ne me ty përëm që të 24 shtot. Që të përëm del një maqër, me një valak, patalika. Naldë është, një për gjysë paska qelë, mi se kofi atë të është hitë gjithë qka sëtë s'po qelë në këta filë gjona. Uaj, se vedi, këshërë më nësy. Nëse ti e dashëru, këshërë më si? Po shëmë detje, këj shike të ndërua, va. O, qa zemë! Karo një ka pëq, vishë e va me mo. Karo një ka pëq? Qa zemë? Po? E që shtro ka pëq e këtu pëti të punu atje? Po, a ne jëmë të punu, po thujma move. A thujma move? E zare ka pojtera. Mene pjeri së kësje të thao. Po, jëmë fa, vëllë, shumë. Po, më pladiti, a. A të kënoci? Floka, ke kam del. Po, më dekët pash kamera shi. Ku për kamera shi? Shimi këj shike të ndërua. Ha, që asem. Se më këpucë shpjetin kësha zinë. O që pa qikë këtë mirë ka. O zëtë, o ruja zë, o ruja zë atë qikë. E ka qikë në bukër, o ishka në shkullë, është e talentume. I ka gono në së vetë, plahushë, si të kaltër. O shumë është e zhjurë. A të sa mirë kënë qika qazimit? Për që ta thamë, o më dhime qazimi, po e ka shpërbli zëtin qikë. O kërja shë atë qikë, të shkrimë, o i së vdijë. Qona pëlloja, qato kusia, qato tajvarit, a qaj patëllas. A, qato pëllon? Qato qitua. Se kryshtone tjera. Ja, sërdia. Se shpirtin e zje kiti, a gjallët në që jete. Që ashtë të një të të kësit zemë, a shkërës. E mamë shëfira. Aho! O përvlluve. O përcëri, ma e sëvdi! Sëvdi! Harreva me të kalëzue! Për Bajram! Brands Lux Kosova! Me qarëshofa! Me peshkira! Me jastoka! O është që parë zbritje! A të mërë me mu? Erë.
Përshëndetje. Përshëndetje. Këtë porosia dërgën në Gjermani, okay. Goblenc, okay. E kom një teze aty dhe i bët fojla, thuj Lullja. Faninderin. E ko emrin të ut. Faninderin. A ki ti nëj teze? Kom. Sa i ki? Një dy. Bol paske, me ju i mëri shala. Faninderin. Valoja, dy shumë e një mirë, është atje Goblenc, që më kom pak. Po, e? E kom shet i Gjermani, no, kas që më kone pra hengis, të për kete kom. I më knaqë. A kështu duke arë i Regensburgin, a i dim se? Se di. O, më pat hi, një qilpon, që që, që kaqë, që të që, në themër. O, më marë një britë, më naupë. Që mi ba, a e kontinent? Kështu, po? Gjermani po, a? Pa një që teve, më të të antar që qëmë përësin, një që veni mira. Po, pa tjetër, Regensburgu veni mirë. I mirë, është që shë, knaqë, është valoja, në anë i tani, po nuk i pëlqej. Tani u këthuj apet në ban, tani asë buë njësi pëlqej, u këthuj në Goblenc, tani e pa qitë kongë në e rajë sterepi. Edhe njësë dan dan, ban ban, ban ban. Super. Hajtë mësë dan e jetë i masha. Për Gjermani? Gjermani, po, në Goblenc. Nesë paraditën. Paraditën. Po, paraditën. Miru poshtë. Hajtë. Ćo. Hajtë. Se kam kuhën e qajtë se më në nërë. Qajtë. Një karik për mua dhe një për atë që ma da zemra. Ojo, Junaz, që hinë në gishtin tim, ma pleco mua këtë dëshirë, ta shodhë në pirin tim. Tre, dë, një, kër të qeli sytë, du me të padhë në pirë, zëtë valimi njërit. Gjyllë. Dhëmbirë ku më shduke? Më falë që i ka qështë. E pse i ke? Gjyllë nuk bënë me po. Kusë të bënë me të po ty? As Sevdia, as Lulja. A ta zë bënë me të po? E unë a bënë me të po? Sa di një njërit? A më unë u bënë a marak, thash ka shkove? Më falë. Ja nuk kom falë. Ku e konë, me kënë e konë dhe pse e konë? A ma telefonin të këshyri kujnë e këshu së kërë mes edhe kusht ka thirë telefonin. A ma telefonin? Gjyllë. A ma telefonin? Nuk kom telefonin. Po beja i gërë. Se ki gëtë shqiptore, qështë janë zinë burave dhe vetë jetën, a ma telefonin, ta këshyri telefonin, me kërë një konë. E ta një dohën qështë të shko kujtë telefonin, ale jesë e fëmija jetima. Që qaj e kom po për vete. Kë qaj është e... E mëllës. Vendore. Vendore, po. Veç vendore. Po. Po që pa të hebit ju? A po vështë të jashtë pipak? Po. Të kënoqë. He, he, he. Gjyllë. Dva fyrë. Shumë jë më gëzu që po marë. E dhe më shumë e lutër. Shumë. Qa ka të re? A për të qenë? Shumë e mirë. Shumë e mirë. E... Gjysh. Po. Unë e kom ardhë me punë. Ke ardhë me punë? Po. Po mjerë mirë. Asë pari po kam qepet pas shak. Se kam nevoj për të fjallë të mira. Që më këpëtan dikosh.
Na shtati e dhe mperë, nuk e di, së për para që kaj, ama mu për më pëlqen kështë si njëri shumë. Shumë mirë po kesh. Ma një një dirët. Edhe ti shumë për më këshirë mirë. Gjyllë, këqeron pak. Ma dhe? Ma dhe shko mardhë me punë. Qa punë? Shumë shpejt kime mardhësh. Oj, gjyllë! Unë në lule! Hajde, maj! Hajde, maj! A përse shoku dem! Hec, maj, për qka e bu për dollë kejt, hec! A së për të shetë, ma? Valë se po më të nëshku dhe një galeri. Shko. Unë qëto janë? Do të shihemi prapë. Do të shihemi prapë, gjyllë. Zda natë këto nazë. E kom këshyrë, edhe kom menu për ti. A thash mi? Hajde, kërë një, anë. Ta dhe izgjede shpëritim. Shka. Gjyllë. Ndanë. Së ndanë. Ndanë. Së ndanë. Ndanë. Së ndanë. Dan. Qazim! Atoni të reqit. Qik. Moje vetën se vdi. Ti e fort moje vetën. Oj, shëndi, oj, qëshi, oj, gullabi. Va, tulli, shoki më, leqë. Shopa e në? Va, tanë. Që? Ranci kja që, ranci. Që, ma shatë fungo? Ki, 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 ki. Qazimi, qika i këna, laa, e ko grumë plavushe, e go 2 metra. E këni mje për shpresa, mu tha toni, dreqit tha toni. More, s'pëdje, more. Ty i këmoj shpresat edhe ti... Mi lëndove një njatë shërdi. Qish për thu? Qish? Kështë lëndaj? Te mu, a unë e ty? Te mu. Që shatë ku mba? Që shatë ku mba? Shatë ku mba? Qa? Ka dul ty gruja, ha? Ha? Gruja më ka dek shërdi. Ka dek? Po. Zot e t'lash nësh. Amen. E qysht pas ka dek? Pa ta me mu miro fashat. Karo aja pinohet e shërdi edhe. Ja dhe zhën mi kësherën e betonun. Po, unë e ku marë ato me veti. Shi shkollpture kam në bëhe ku mlon. Ja ku mshel gujen për shetuj, shi fontane ku mba atyr. Lëndove, shëvdione, shtë koma e tyje. Po, qa dita, bradhën e qazem, që shtë pëfullin? Te viden holkën. Pa, tash nuk ba mingue. Pa, i valoj qazem për mu kërkos pëfullin. Pa, tash nuk e dion për tyje, shë, shëvdi. Qa kia të? Peke, pak. Peke, peke. Na, shëkër. A dhuj qka është? Ma ke bu surpriza? Dhe pa shita ku mbo. Dhe pa si. Qa i qit? Aha, ishë për t'ka gjaj.
Πάρτος. Να. Σιέψ. Α, σιέψ μωρέψε. Α, τσιέψ όλα. Κόσ' προβλήμα να φυσεβεί. Τι προβλήμα. Που, ασφα να φω και κοιμ να φυτούιμ. Εντυγιονές, αν είσαι ασφούκαμ να φω. Ζεφμάνταν, παζέσκα. Α, αν είναι ατεσίδον. Μα φούμε σειρά. Α, χάιδε. Σι το πεσίδωμα. Χάιτα, τσι το χάισε. Γκρέχες, ανέ. Απενίρ, έσκο μόι. Αντρόβα. Παντά, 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 σε δί. Σε δί, σε μάμου, σε δί. Σε μάσο, ούνε δί με λε ζου μύρ. Ούνε δί ρε φέτα, σε δί. Σε μάμι σπακ. Σε δί με σπακ, βες τι κάνει ζωή εδώ τα έπ, καντάλ. Σε μπάσκε ρε ζωή. Σε δί. Το μπάι. Να μα τε σοβέ, ατ νιχερά, μα τε σοβέ. Σε, σε, πεσέ. Σε, σε. Το μπάι, στάτ, δίτε, στάτ, ναι. Πας μη μου κνότς. Πασκα σε τι, τι ε. Πασκα με δόλμε όγκο καλά μούσα. Πασκα κουλούρε μου ηλπία, τι ε, καπά. Για βρε. Που βαλιά, πασκα ού με ύπνα σε φαρ σιθούιν με γκούγκ. Μπέμβι. Μπέμβι, που μπέμβι. Ιού, δεβί. Α, δε βε, να τα τσπέτια, ναι, είσαι μπέμβια. Ότι δε. Πασκα σαούν με έναν βουμ. Σαούν. Σαμπάν πω. Σαμπάν πω, με τμάκουκα. Πω. Κακακαούσε. Πω δε βε, κακάσε. Ας κακά με δε στραουτά. Για, με σκάτια, τι ας παρχίφτε. Δικιάζε μη τελεσάν, σπούι με φλέτ, με κρκάν. Ποιο σε δει. Σε δει, για μου σουμπτιάστο δε. Α, δότε. Ποιο πακ. Δότε με προβού πακ. Πάει πού βεις. Πάει προβού, α, και πώς τα ακόμα. Αντίν, αντί σ' αξάδον. Ένα τσίκεν τόν είναι δορπερδούρε. Εκόπ. Από κνεκενίρ. Δε, λα τε βαζίνι, κνάν, μη φνότσεν, πατώνι δρίτσιτ. Αντάιμα. Τι, εμείς μου πω πλάν. Πάει σφάρδο μπόι, μωρέ, σφάρδο. Με μούτ με σουμπάντευ σαν μπαθλόβα. Του παπάκα. Σε βδί. Σε βδί. Φαλ, μη λούλε τσάμ θύρε, φαλ. Τι ως τσικάμ θύρε. Τι ως τσικά. Ξωρέ. Τι είναι σα μπούκλια, βασκευό. Πολλά μπόι, πρό. Σον κούκλα με μπούκλα. Πολλά μεριτό είναι το. Πώς χρήπη ζει τσόιν. Αν είτε, δεν φτάσεις κλείνα. Τσε, πάει τσάι, όχι από όσο σε μου πω. Αλλά, αλλά. Λούτ, κρέ, όχι. Το μάτσι το πάκτ πόσο έγω να σε μιλιώ. Οχα. Οχα, τσι σου πάμε πιάνε να κύρσε τσάρα μου κάνει άρα, ξέρω ότι ζωτή αέρα μπούφτ. Τσι να πέστε. Μαρε, καντούλκε. Λόγικα τζαμίρα πας κα διζαϊνού δικός. Ω, καλκακά. Πάσα ζούτην. Πάλε μύρ, πιερρεκά. Είμαι λιόλ. Μύρασ' την. Μύρ κόκα. Μαρέ, κουκλά τσφόλιν. Thank you.